Ka shku menja që folin autobusi me Si ka autobus. ma çmend mërzit. Shallahi, ku i ke ble, mu i ka zëmë, ti ba i dhone, një dhe dalë. Në për tonë supermarketet e ke i lirë, në gjemu. Po një mena, o dreqit. Se nande Demushi nga Shkodra. A kjo demushi. Rita Gjeka. Jo, Uarda Gjekaj. Gjeka, aja e ka me jë. Kja ka me emrin me jë, unë e kam pa jë. ja pas kishtoni. Tha ma gjatë, tha me, po kja ma gjatë. Jo. Ta shohim. Ha. E jo, kush Edhe i herë të lutem. Kush je? Se nande Demushi nga Shkodra. A kjo demushi. Demushi se s'pëlqeu. Jo, jo, se kjo... Pyetje tësh. A, pyetja është, çka i ka thonë autobusi autobusit? Nal. Qa ka pas me i thënë? Ju nuk hypni në autobus. Për të zotë fëna kena makinat Jo, po ti e zoj, ai moj. Ka që kena hypë autobusit sot, ti se keni dhe. Ai hyp autobusit? Ja. Ai hyp. Kur u kon hera fundit që ke hyp në autobus? Nuk e maj mend. E kur u kon hera fundit kur ke zhdrypi autobusit? Qa ky emisioni, Kosova? Qa ky emisioni? Kosova Info. Ngam. Çka i ka thonë autobusi autobusit? Unë e di që ju e dini. Qa i ka thënë autobusi autobusit? Që të ke thonë, se Au, autobusi lodhe. është inteligent. Au jo dhe po, bravo, po si mjeta folqës, shumë kur inteligent. njet nuk e kisha ditë që folin autobusi me autobusin. Është A të ka shku menja që folin autobusi me Si ka ma autobusin? çmend mërzit. Jo, prit, se i na drejt për drejt, do të më përfundu. Drejt për drejt. Po. Drejt për drejt. Gam, a di çka i ka thënë autobusi autobusit? Am herë, ma thujte. Hajde ikmi ma shpejt, A. se s'kan ardhur ata udhëtarë që janë vënu, çifti juve dyja që shkoni me autobus, e nuk shkoni me autobus, shkoni me makinë. Autobusat lodhën. Seriozisht? Katër i vuri fjalë Sa të serioze. bukur pas ke i këtë show. Autobus më inteligent. Unë gjithherë jam i bukur dhe ka shallë. Ti ka ke qeshur. Gam, çfarë ju ban mu kanë që ka që mirë, që shje këto, që po reflekton shumë pozitiv. O, po ti se din si kam kënë, se të Që më jam që ke qenë, qysh ke qenë, më i Një mrekulli. e mira. Seriozisht? Allahin, am ka dhënë diçka drejt. Flokt me çka pi ban. Është një shampo që është shumë e lirë, e mu më konvenon se jam në pension. Është shumë e lirë. O, sa të Ama mira i lirë ke se ba. ama lirë se boja, Po prandaj. shallahi, ku i ke ble, mu i ka zëmë, ti ba i dhone, një dhe dalë. Në për tonë supermarketet e ke i lirë, në gjemu. Po një mena, o dreqit, pa i ba dhone, ti ba i dhone si kur ti qështu. A i ke pas të bardha? Po sigurisht. O, e unë e dzeza mi ba.